was fascination. I know. Sing you along with the moonlight. Then I touch your hand, the next moment I kiss you. Fascination too. Bravo Bruno. Kthehemi me ftuarin e dytë. Jeni i dytë? Bravo. Se kapë dot se mirë se erdhe gjatë kohës publicitetit. Jemi me Gjergj Lekën, Gjergj. Ç'kemi? Çfar? Kështu i kemi live gjërat direkt. Na e kemi borxhin sikur ta kemi për të. Po ti me Bruno njihesh. Jo, po ti njihesh me gjithë familjen e tij, jo vetëm që u kam qenë me pamje të shkurtra. Shkoja ke temi që mbote e zogun kështu, edhe unë qesha. Kur nxefsha nëna ime ke temi sot. Çka thot puna te TVSH, si çka kemi thënë? Shumë punë. Shumë punë, po me TVSH, TVSH nuk shkoj vetëm kur regjistroj programin se po më na bëjnë studiot e mia, kështu që jam me çik më i qetshëm nga nga ish kolegët e dikur. Si ndjehesh? Me ish kolegët patë një farë. Unë? Me të qarë gjithë të... Fëjmë perfekt në bilje s'ka në... Jo, hapë i debat, ke hapë debat! Kushtamë. Ke hapë debat. Zdigjon, kur ka nështë? Zdigjon dje? Jo. Për punë e parashevi, si dolin... Ka fitur për qyrin para me gjithë që ka nështë parashevi. Ku dijon? Kush e ka thonë të në dhe sara? Jo, jetet sociale, me siguri. Jam që Lafazan është lindur, si është puna? Unë nuk e di, unë s'ka ma Facebook, ato e mërës janë të mitët. S'ka mitë, nuk e që në nuk. Nuk e di, jo po këngëtarët që kanë qenë të dashurat e këtyre drejtore, sigurë. Po pëse sot s'ka këngëtarët dashurat e drejtore? Po pa tjetër, unë që ka. Ki të me ma, po së është emisioni? Ki në një? Pa fund. Si duke situata, Shqipëria mirë, po, të rihet? Shqipëria, përshë mu nuk është vëndi bërë për familje ti me Shqipëria është vënd për njerës si ne, Ismet, si dhe si unë, që i adim të mirë dhe i rrim të lartë keqës. Dhe i rrim të lartë keqës, pa atje. Do të të kujtoj në gjë nga vjetra, nga kaluara, keqef, të shojsh në gjë, si e ke mardhani me politikën? Unë zvëtoj, jam... Nuk vëton, e? Jo, këtu zvëtoj me pasaport italiane jam, po se kam marrë shqiptare, kur të me hapi që veria dhe vëtoj për në njone. Pse nuk e ke fare pasaportin shqiptar pas po të gjan pa pra pasaportin nuk ti hapin pasaportin s'ma kan thonë pse ku diun këta edin këta edine një vot më pak një vot më pak ta shohim pak se çka ka ndodh ti shohim pak lajmet bashk lajmet edhe do më thosh të pëlqejnë kështu apo jo ajo lajmet e vërtet apo jo revistën televizive du ta shoh me Gjergjin të lutem direkt. Mirëmbrëma. Po japim me revistën televizive. Me gëzim të madh ju njoftojmë se partia dhe vetë largjatësia e tij kanë vendosur që të gjithë të pashkollët të punsojnë në administratën shtetërore deri në nivel drejtorësh, ndërsa masën ignorante të shkolluarve të punsojnë tek privati. Kështu ne do të jemi fanari ndriçues që do t'i tregojmë gjithë botës se sa lart dhe larg pretendojmë që të shkojmë. Unë i kuptoj ata pashkoll që duan të punojnë drejtor. Po unë si kuptoj në shtetë, kuptoj. Po si kuptoj ata që janë pa punë dhe kanë një arsim të lartë, pra kanë një diplomë profesionale, që nuk, që refuzojnë të shkojnë të punojnë privat. Me të dëgjuar fjallën frimëzuese të largjatësisë së tij, të gjithë të shkolluarit u vënë në radhë për të grisur diplomat e për të marrë tesërën e partisë, që si që ta largjatësia e tij, është lokomotiva që po e çon vendin përpara. Base, lërgjatsia nuk e ka marrë vesh që lokomotiva tashmë quhet Teuta e Durrësit. Një luftë e ashpër ka plasur në qarqet antiparti me sulme ziliqare ndaj udhëheqësit ton legjendar lërgjatsisë së tij. Të kamufluar nën petkun e qytetarëve Shkodranë të devotshëm, agent imperialist o revizionist e shovinist serbomëdhenj, të paguar me dinarët e pasardhësve të Miloševićit, tentuan të minojnë e sabotojnë historinë e lavdishme të udhëheqësit ton legjendar, që martë nga ditët e Merobazës i Shala, duke thënë se gjoja udhëheqësi ynë i lavdishëm nuk pas ka qenë së bashku me 300 kalorës në meshën e parë të mbajtur nga imzot Dom Simon Jubani, por në të dytën. (Tër)
Një zëri shqiptarët e ndeshëm, pronar legjitim të 1 milion shuplakave, deklaruan se kishin parë vetë me sytë e tyre atë ditë në Shkodër largjetësinë e tij, dhe jo vetëm aq, por antarësia e gjitha një zëri u betua për ideal të partisë, se kishte qenë vetë dëshmitare ditën kur Gjon Pakzori e kishte ndihmuar largjetësinë e tij të pakëzonte Jezu Krishtin në lumin Jordan. Por lufta ashpër e klasave dhe sulmet dashakeqe ndaj partisë dhe pushtetit popullor nuk kanë marrë fund me kaq. Të sponsorizuar nga të gjithë të deklasuarit, antarët e kryesisë të bashkimeve profesionale, më falni, të Partisë Demokratike, po ndërmarrin një akt terrorist të pashembull për të dëmtuar e rrëzuar nga pushteti partinë tonë. Por akti i sabotazhit nuk i ka shpëtuar syrit vigjilent e të pagjum të pushtetit popullor që ka marrë vesh çdo detaj. Urrejtja e tyre që njerëzore ka shkuar deri aty, sa po pregatiten të arrëzojnë pushtetin popullor duke fituar festivalin e këngës në radio-televizion me antaren e kryesisë Greta Koçi. Ne u themi i barbarve se sulmet të tilla terroriste do i marrin të keqen partisë tonë, sa të kemi antarin tonë Luan Zhegun. Shtatshkurtësia e tij Tau Tau është kthyer nga vizita historike në Amerikë dhe me qënë se ishte i lodhur këtë fundjavë, e bëri pushim tek gjiri i kurvave, më fali, tek gjiri i lartësit. Gjë e mirë kjo, sepse kur jam unë përgjigjem dhe për Irmetën, kur është Irmeta përgjigje dhe për mua. Duke i uruar shëndet e jetë gjatë partisë e largjetësisë të ti, ne e mbyllim këtu revistën televizive. Bashk, natën e mirë. Ajo që është e papame, se i detaj shumë i bukur. Ku ja keni gjithë xhaketën natyrë? Është xhaketa kopë. Xhaketën dhe komça. Edhe komça gjyrbriri kineze, ku ta kemoni? Garderobës të VSH-s. Jo, ai duhet vetëm syzet me skelet të trash, si ai zoti Sem edhe është fiks. Është fiks. E papame i thonë. Ashtu, ha? Të pëlqenë, dhe më thonë, edhe si duket realiteti jo nësot? Bërë për e pasionë, për e pasionë sakt, dhejt? Realiteti si aji që dhejti. Edhe i gjo, nuk ka ndryshu as jo dhejti, rama s'ka ndryshu. Unë e majmen nga shkolla, ka një të folur, s'li mi qenë bashkë lice. Dhe me këtë pasion fliste për basketbolin. A, për basketbolin fliste me këtë pasion. Po të ashti, ka marrë vesh që do filloj të flasë edhe për mamit, për shtatzanit e pa dëshirushme. Ta shi, për mamit për... kazë dhe unë, se edhe ti, se gjithë janë e kemi dalë. Po, për ta shi, mamit. Mami, shiko... Për barën, për të shqyërit me gji, për bujqësin, për blektorin, për... E, kur me përsi për me folë për gjitha gjërat, si... të duket se... Një strofa i një këngëstime e thotë, si kur mos kisha një jetë të muzikën, dhe bëja para. Ashtu dhe unë, si shumë nga kolegët, mund të njës të lava. Si kur hala të ndronë dhe gjinin, dhe që është e daj, se ka ndryshonë. Pa, se ki basi që është e thotë popullë. Dhe që është e daj, si kur palindur të njihja maminë, gjithë jetën dhe qaj. Aaaa. Si kur e dole ka të direkt. Sot ka qenë ditë dhimshme, edhe unë e filova emisionin. Unë kam patur fatin, bashkëpunoj, për shumë pjesën ti me të parë që e kam shkruar si autor, ka qenë një komedi për një lë, unë e kam vu në skenë si bashkëregjisor me Bardh Spahn. Bardh. Pra kam punën time të parë të plot, një shfaqje të plot, Teatri Migjeni, kemi patur një kast fantastik me... Shumica nuk jetojnë sot, Beb Shiroka, Viktor Bruqin, mirë shumë keq, edhe miku im është... E ti për që më vjen keq, Ismet, se nuk është tërë e parë zëjta se fundit. Edhe unë kam frikën e kësaj gjë, dhe unë në pas nesër i bje, do ishte të gjdo gjë. Dhe me të nglë kujtojnë ato, bile sa që pak e shkruar dhe thënë në media, dhe është të mërshme. Unë i vura vetës për qëllim të merë është ajë qikë me këtë punë, por e pas që vetëm në dy vjetë që unë jam këtu, jam pa numër ato që po ike, si shduket të reqin njëri tjetë, të mirët. Të mirët të reqin njëri tjetë, me ka thënë Majkovski. Problemi është i që unë më bëhet qefi që orë sigur shdo televizion të bënd të një speciale sa i ka gjera pa fund dhe kolegë dhe që dhe të senartë ne nuk duhet me tjelë. E, kjo është e keqë, se nuk kemi në qëndërzi. Kursa atë e deshin tjelë, edhe do të aduan tjelë. Unë po vi në këtë moment nga studio televizionit, nuk isha në program të kjo në ndodhe këshu pa pritmas, u futa ka marë artistët edhe unë duhet që të djelëm, këtë të djelë,
do t'i dedikoj diçka Bardhit dhe familjes ti. Nga ana ime si Gjergj. Unë ti mem ti e bëra, ti e bëra. Sigur gjithë bëndemi qikë për shokët dhe ishte mirë. Se cili nga pakat e që ndje. Me Bardhit në shumë thjesht, mjafton të thush atë që ka qenë dhe atë që ndjen. Fix. Është shumë thjesht. Fix. Më këtë ime, jam pa fjallë. I ri fare. Atëherë, mu më shqetson shumë situata. Unë nuk e di e këtë dje ka pojë emisionin, kam një farë personajës. Duk e fillu që nga spiojt. Unë e kam dje konë fatë se unë lëviz dhe një tali tjeti shumë. Bile si mi taku e ditë afer të vëshës, e të kam thënë lajmat më të bukra që kam parë një të në tivin. Bravo, bravo. Ke fillu të një kesh lajmet që kur ke pasë si ja pun lajmet. Po pra, edhe ishin shumë interesant. Edhe pa tjetër gjithë digjonin fjallën. Që kemi në i tre nga emisionin? Mirë, emisionin përshkon shumë mirë. Kam shumë rubrika dhe po lodhemi qikë. Dhe me thënë, në datën 4, unë mbaroj këtë sezon, fillon direkt tjetëri, edhe po përpishëm të bëjë dhe një gjë për Krishtlindjet, që ne nuk e kemi pas zakon të bëjmë. Ne bëjmë koncert në vitit rigjës në shëfjeri historikisht, po dhe ato të bëjë. Për Krishtlindjet që të bësh? Do bëjë një gjë të veçanë, do filloj në 12 natës koncertet, se një pjesë e vëndëve të lindjes e festoj në 12 natës, datë 24, dhe do të vazhdoj edhe në drek të datës 25 njërës dhe tjerë. O, po në drek duhet fuzë është talavase, do jetë gjithë duke ngrënë e duke pjerë është. Mu më hëngër të mortja, po e bonë atë gjithë dhja se o jam këtë homoseksual, o ka një gjoj që nuk shkon me vetën time, po ndodhi ajo dhja se ka diçka që nuk shkon. Me gjithë atë, shiko, edhe ne jemi rritë me muzikë italiane, jemi rritë me muzikë përdimore, por unë verë e diçka. Ne, dumë, jemi Balkanas, jemi mesdhetar. Po ta vesh re në për dasma, sa fillën... Nuk është tala vashkë nga dhe valja me një orë që parë. Bukur. Pra, muzika popullore, që ne sikur nuk nga pëlqen të përme, po nga qënë peshë, more, jo që dolloj muzike nga qënë peshë, nga qënë muzika popullore. Êshtë e vërtet? Dhe ne kemi diqka, për fatë madhë, ne kemi një muzikë tonën popullore. Kjo është e rëndësishme. Ne kemi një muzikë tonë për cilën duhet jemi krenar, që e kemi, është vlerë që e kemi. Dhe, po më bëjmë përshtypje në Shqipëri, në qofë se në çdo shtet botës, sa po kalon kufirin, vetëm po të ndezësh radion e makinës, dalon se ku ke yrë, për shumë po të kalosh kufirin grek, ndezë radion kën greke, po të kalosh kufirin turk, ndezë radion kën turke, Bulgarët po ashtu, Macedonësit po ashtu, në Kosovë, sa të dhe zeshë radion, këmë Shqipë. Në Shqipëri nuk mërvesh se ku ke hyrë, duke të simë ke, a thu se ke hyrë në godinën organizatës kombeve të bashkume. Eshte ma, jo, dhe ishte mirë se dhe të kombeve të bashkume pak të bëjnë të muzikë, asë digjënë të muzikë, asë keqë se sa me. Po, ne identifikohemi radio tona, sidomos radio tona, me gjdo loj muzike, vetëm e shqiptare jo. Po ka një problem në thelë që është shumë i thjeshtë. Unë e kam thënë njërë ma prejdo të pëshoja, për tash i spresin më, ishte kolatit tjetër. La faccia canta, thot italiani. Fëtyra këndon. Fëtyra këndon. Ti, ke parë që fëtyra është kanë drejtore dhe radiove në Shqipëni? Jo të gjitha. Dhe më dhënë, gjysme janë fotë në burgë, se o kanë shqitë, o kanë bërë kontraband, jo, derke kokaina s'kan shku se s'kishtin ashtë lek. Edhe tre qërë e ku janë arrestu për ashtë ashtë. Ti e kuptot ashtë i... Ne pretendojmë kulturë. Po kultura fillon, e jep direktive në mëgjes. Sekretaret që i marrin ti e di kush janë vajza shumë pregatitura për muzikën. Këto mos për muzikën. Kur gërthasim. Dhe... A i tjep mendimin e vetë direktiva. Direktivat kene nuk jep. As gustos janë gjithat prava dhe gjithat. Tre, i këti gjithat. E po tregu është t'ju që tregu. Ti s'ke i dyqan në disjesh. Ti s'ke i shpit edhe ato që ishin kamufluara. Normale. Sa u bu një ligji drejtës autorit. Ta shti është media sociale që vendosë gjithë qka. Vendosë, po dhe media sociale. Ka një problem të matë. Qa po japim dhe media sociale? Përveç asaj që ti po bënd tu që unë t'kam djekur bravo të qohë. Po si ty, duhet ishin 20. Vetëm tjera. Sepse, është shumë e vërteta i që tua. Po media sociale ti e shikon që ndaje. Qarë video është ndaje? Po dhe qa muzike ndaje? Vetëm, e di, qarë video është ka? Momente nga dasmat, kër i martohen shokët. Momente sidomos, kër vjen të ashtë i kemi festën e shqirimit. Gjithë du bom, ne jemi patriotë bom, vëjtë bodu, si e di. Pa, qa. Aty, në ditë në shqirimit,
Në statistikat argjohet alkol më shumë se për viteri. Nuk e di që ndjehem patriotike, më duket që na bën të pijë. Po. Dhe këndohet patjetër hindi flamurit, vetëm ai këndohet. Pa, shiko, ka fitu është... popularitet, ka fitu që të tarin e himnit flamurit Gjamadani via via. Ka aji, fitu që të tarin, si himnit. Unë në kam thënë, edhe me ndo, asni nuk e di që është, nuk është popullore. Jo, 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 ka një kompozit, Zef Qobës, dhe ka një autor tekstit dhe për shumë poet. Dhe më bukur, ku kam luftu atere, kur ishte edhe Ylli Pango, së është nduke Ylli Pango më njësë, më e hoqin vetën. Je, je, ka, hoqin vetën. Pa di, unë së unë së para. Hoqin vetën, hoqin vetën. Apo ja. Diçka kështu, diçka, diçka. Me të fut me ka qenë. Në Shqipëri kështu funksionon. Po mirë. Edhe un ngula këm që himni po të ishte se do zgjidhesh një himn, ah, i vetmi shtet në botë që ka himn tuaj. Po, Romun, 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 di. Mirë, s'po themi Gjamadanin, po si ashtu me që populli e desh të vura dhe Gjamadanin. Vura dua më shumë Shqipëri. Dua më njëzet e maj. Po. Një lirik e bukur. Po është lirik, është lirik, nuk ka pasos në mend, kurse hymni një kombëtar, do pak pasos se do luajmë me imagjinojmë, fali sekond. Po si imagjinon që mund të filloj Cana me lut me shkelmu topin e parë, i dua më njëzet, gol që në minut parë ham. Ti thu për atë, ti thu atë se ne nga muzika dhe të temë, do shënë karakterë. Pa, ja, problemi është stadium për shumë, e do duha një. Gjamadani mund të ishte i hymë shumë i mirë, dhe me ndohë. Familia e deklasuar e Zef Qobës, i arras një gjithë burgjeve, më në fund do këtëm dhe ca lek, se Zefi është 350.000 lek vjetra. Dhe është e turpshme. Është e turpshme. Akademiku me i mirë që kemi. Pakten jep mësim në Akademijit Arteve. Po dhe aty nuk e di sa o të mbajnë se janë ankun zonësit që përbëjmë mësim. Është pundrejqë. Ankun zonësit se përbëjmë mësim. Ankun zonësit se vje Zefi. Me Zef Qobën. Po si mund përshë mësim në Akademiku, ku jemi? Jo, kjo më duke që është në gjitha shkollët, më duke që e gjithë gjitha në e, menon se mund të regulohet në i gjemë? Po si. Si e shef? Masat dhe kadash? Unë besoj që stërnipi im po? Mund të mësoj nipin e vetë që një dit Shqipëria do bëhet. Po unë nuk kam as stërnip dhe nuk do ta kem. Kështu që i bie vajza ime kur të ke stërnipin dhe nipi i stërnipit vajzës time do filloj të mendoj se diçka po bëhet. Miqtë e mi të nderuar televizikues, me këtë perspektivë të shkëlqyer, shkputemi për 30 sekonda publicitet duke falendëruar sponsorin ton Upcomin, Upcomin ka më shpi. Upcomin kanali i vetë një, aty të më shohësh direkt, mos ndro kanal. Upcomin ka marr internetin sepse do marrësh edhe televizorin. Ma futi, më futi. Fal, më po. Jo, jo.